nuk janë vetëm këta, unë e njëllë qytetarë të Kosovës, të cilët janë kindapu nga bia, s'po këti trej njëhon, që janë për torturue, janë gjuë anash rrugës edhe kur s'din, kur gjuë, asaj s'din që ai ka ndodhë. Kartela e narkokartela dhe e drogës dhe politike që e ka ndërtu Vučići, është totalisht e mbështetur dhe prej këtyre institucioneve të cilat i ka aparati i shtetit të Serbisë, dhe njëjti ka ndjohë ati personit e di që ditën që ka qenë me jap dekratë prokurisë speciale tek ne, kom takua dhe më pasaj njëjti person është përcjell nga ndërkombëtarët në Zveçan, posa o vendos në hotel, dikush ka hyrë dhe ja ka vidhë deklaratën, çka ka deklaruar. Do të thotë, ai më njoftoi që më hyni pronari i hotelit, do të thotë, është kogja shqetësuese, lëvizja e lirë e personave që janë që e dëmtojnë, na skemi kërkuj, kundër kërkuj që lëviz lirshëm dhe ka qëllim të mirë. Ndërsa kaq lehtë me lëviz, do të thotë, edhe të mos jetë i vrejtur, njerëz që kanë qëllimet këqija dhe që i takojnë strukturave të sigurisë, edhe ne të jemi në një lloj gjumi, mund do këtë pak absurd. Për rasti i Sandullovićit, pra është një person që flet publikisht, ka qenë prekaz, pra ka bërë omazhe, edhe dje, fakt para dy ditë ripostoi kërkim faljen e tij dhe u kidnapua prej bias. Për çfarë? Nuk e ka herën e parë. Jo, s'e ka herën e parë, po më u kidnapu kështu. Është kidnapuar edhe disa herë është i kidnapuar, edhe është i rrahur, një herë ka qenë edhe i helmuar në ushqim për shkak të qëndrimeve politike, nisoi edhe avokati që pak para kohë Çedomir Stojković, ky personi i dytë. Avokati i po. Edhe ky është njëjtën, për fat keq, pak ka njerëz që kanë fjalën e tyre në kohë, ndikim publik në Serbi, nuk mund t'i kaloj 20 numri total i njerëzve sikur këta që mojnë qëndrime të cilat do të kishin ndikuar për dy popujt që sa më shpejt ti të kalojnë vështërsitë që kemi pas. Mirë po... A qëllimit heshtin këta zëra? Me sigurit të heshtin ose në momente caktun edhe në shtatë likvidojnë krejt. Do të nuk janë vetëm këta, unë e njëllë qytetarë të Kosovës, të cilët janë kindapu nga bia, s'po këti trej njëhon, që janë për torturue, janë gjuë anash rrugës edhe kush s'din, kur gjuë, asaj s'din që i ka ndodhë. Mrena teritorit Kosovës është marë, në zubi pëtëk, s'po këti dy di unë, tjetëri është në Sosjanicë, janë ndërgu në malë, janë ndërgu, janë torturue, tortura që në trupin e ty në i këmpo, që asë një trup njërzorë nuk i përbalan.